Ma patriot duket kryeministri i Kosovës Albin Kurti apo Edi Rama? Tani, si the edhe njërë? Do në vlerësoni ma patriot Edi Ramën apo Albin Kurtin? Kënë do të vlerësoni ma patriot Albin Kurtin a Edi Ramën? E vlerësoni ma patriot Edi Ramën apo Albin Kurtin? Kjo është çike vështirë. Sipas jush, gjatë gjithë kësaj situate që është jeni, ma patriot duket kryeministri i Kosovës Albin Kurti apo Edi Rama? Tani, si the edhe njërë? Kush duket ma patriot për nga veprimet, Edi Rama apo Albin Kurti? Po të dyre, mirë janë të dy, mirë janë. Ata e dy kryeministra, ata i farë zoti janë shtetë. Dhe të respekt për të dy. Sidomos të dy parëve. Ata e shtetë që s'ka gjë, jo. Ata e shtetë që ti të mërë Kosovë, a i mërë Shqipëri. Kajtë. Ne jemi vlejtë. A duhet jemi një shtet? Po i shtetë A që... duhet të kemi vetëm një kryeministër? Aty se për gjithë. Aty se për gjithë. Jo për një s'ka gjë, lërës. Po jo se talim në një biktim. Kurti ka Kosovës, kjo është për shqiptarë që të shqimi. Kajtë. Respekt, faleminderit shumë. Respekt e juve i të banë. Faleminderit. I kënë vlerësoni ma patriot, Edi Ramën apo Albin Kurtin? Për mua të dy janë patriot. Të dy. Që të dy nuk i veçoj do të pavarësi se dikush gjak shqiptari, dikush njeri ka pak, ka të unin e vetes herë ande herë të shqiptari ka ato, po e përgjithshmja e se janë shqiptar, janë shqiptar, nuk i trodit kush. Kënë do të vlerësoni ma patriot, Albin Kurtin a Edi Ramën? Valla në Albin Kurtin. Albin Kurtin. Albin Pse? Kurtin. Ai na duket më aktiv në gjitha anët. I vlerësoni këto veprimet e fundit që i ka bënë veri të Kosovës? Ata shete për të si dim ne, po i vlerësojmë. Të shetë vlerësume janë ato. Të shetë njërë me koka. Falenderoj shumë. Ade mirë pashë. Respekt. E vlerësoni ma patriot Edi Ramën apo Albin Kurtin? Kjo është çike vështirë. Duke pa më shumë nga mediat edhe nga këto, më duket Albini më patriot se sa Edi Rama, me thotë drejtën, po është i çik më kokfort Albini se sa Edi Rama. Edi Rama është çik më tolerant, e lëvizat e plakën, kurse Albini është duket më i drejt për drejt. Paktën kështu e shikoj unë. Faleminderit shumë për këtë. Gjë gjithë një respekt. Pafshim. Pafshim. Po me patriot e vlerësoni Albin Kurtin apo Edi Ramën? Të dy barabartë. Të dy barabartë. Po cila mesazh juaj për gjithë shqiptarët? Një paqe në lumëturit të gjithve, Faleminderit shumë, respekt. gjithë mira. E vlerësoni ma patriot Edi Ramën apo Albin Kurtin? Unë jam Albin Kurti. Është më i thjesht në komunikim, më i thjesht, ka perspektivë më të fuqishme, pavarësisht Edi Rama ka hyrë më në thellësitë e Evropës. Ndoshta mund të jetë pak më mbrapa Albin Kurti, po më mirë nga dalë dhe me mbarësi, me një fund të mirë, jo dhe shumë shpejt. Pavarësisht se ky vonë është i joni, po i çik me Albin Kurtin është më në thellësi, e kupton? Por më mirë i bie gjatë Albin Kurti dhe del më shkurt. Faleminderit shumë, respekt. Gjithë mira. Si e vlerësoni, me patriot ju duket Albin Kurti apo Edi Rama? Shumë të krahasohet Albin Kurti me Edi Ramën. Jo pse jam shqiptar në Shqipëni, që shqiptar është edhe në Kosovë. Albin Kurti ka të vetat mëdha. Sikur e ka marrë pushtetin, a dash mos Gjermanë në shumë, në Shqipërinë. Nuk është, nuk më duket as pak e drejt një qëndrim i tillë ku ai krei partinë në Shqipëni, me këndvërru partinë pushtet në Shqipëri. Ishte gjë, ishte një aventurë e mrapsht, jo e marrë. Se po t'ishte e marrë, bravo. Mund të bash një parti edhe në Amerikë shqiptare. Por nëse je me ideale të larta, morale, politike, ideologjike, atëherë po. Se të donë edhe Amerika aty që pa banë këtë veprim.
të donë edhe Shqipëria që po bën ti këtë veprim. Po krijon një parti që i përshtatet Shqipërisë dhe e don Shqipërinë. Ai ishte një artificiale, një marrje e tij, po më përshkruaj. Por nuk më duket e mirë. Gjesti i tij dhe veprimet e tij mas asaj ne kemi Kosovën jo këtë fitume me pushkën tonë, me luftën tonë. Kosovën e kena edhe të dhurume nga ndërkombëtarë. Është fakt që nuk mund ta mohosh ti dhe nuk mund të ecish jashtë kësaj rrymë së ndërkombëtarëve. Me ndërkombëtarë do të ecim. Kemi nevojën e ndërkombëtarëve, jo të vendit tonë. Ne jemi shumë patriot dhe shumë të fort, shumë ashtu, por ama panimin e ndërkombëtarëve nuk kena ecë askur, asnjëherë.